Po pra, si që patë edhe aty, Sinan Vllazaliu ka sjell një videoklip të ri që mban titullin Tatuazh, por a ka tatuazh Sinani? Ndiqni historien. Nuk ka nevojë për ndonjë prezantim, të gjithë e njohim dhe i dim këngët e tij. Gjithmonë i qështruar nga Robert Berisha, ai edhe këtë herë e ndezi atmosferën në Kamenicë. Besoj se kuptuat për kënd bëhet fjalë. Sinan Vllazaliu tani lansoi një videoklip dhe albumin e tij më të ri, projekte këto për të cilat më shumë na flet vet ai. Me Avliçainin, domethënë me Avliçainin dhe fabrika ka bërë xhirimin e videoklipit. Domethënë është një periudhë shumë e shkurtër se për shkak arsyeve të udhëtimeve të mëdha, për shembull ka dashur me marrë videoklipin Kongë dhe me shku për Australi. Është këtë një kohë e shkurtër dhe unë besoj se kam po hala. Nuk kam pas mundësi me po hala. Por sa kohë duhet atij që ta lansojë në treg një album të ri dhe pse? Një punë, zakonisht është ka rastis, jo ka rastis, e pa mundshme, unë 3 vjetë duhet me kalu për me qitë një album. Nuk di pse, me dhe me provu dhe me dosh nuk më rri. Ose, jo që së më rri me kohën, nështë se kur njeriu pregaditë për një punë kryu mirë, po si me kohë një farë ligji i pashkrum. Me kalu 3 vjetë për me bo një album.
Kështu që unë parafërsisht e kom pas zakonisht një kohë gjatë e kom skeletin çka të du. Dhe mas në i fusim ide të tjerëve, kështu që mendoj që do të jetë një album që ka me kalu mirë, si mas klikimeve në YouTube për një përshën shkurt është mrekullueshëm, kështu që unë e gjithmonë thonë ne s'kem drejt një folë për vetëm, me gjitha të publiku është ajo. Pasi që hiti i fundin ban titullin Tatuazh, a ka Sinani tatuazh dhe a do ta zbulejat për ne? Jo, kur ta pyetësh dikon a ki tatuazh, zakonisht dush me tregu tatuazhin tonë. Kjo është ligji i tatus. Se për një kohë kaq të shkurt, kjo këngë arriti të bëhet një hit sipas ti. Është një tekst i qëllundur, është tekst më urban dhe i kohës, kështu që mendoj që njerëzit e kanë kapur shumë më shpejt për arsye se në një farë mënyre tatuja ka hyrë në modë për trit dhe kështu ndoshta është qëllimi i arritur. Kështu që po shpresoj që ndoshta ka më u bë edhe hit më madh. Mjafton veç të jesh e imja. Duke ditur se gjithmonë tekstet e tij prekin tematika të kohës, si e zgjedh Sinani tekstet? Dhe që është tekstet do të më nxjerrë dhe me pas një logjik, teksti është një roman i vogël, një prallë e vogël, do të me pas fillimin edhe fundin, jo tekste pa kuptim, kuptimin nuk ka fillimin, mbarimin, nuk e ka fillimin dhe mbarimin, se është i përsëritur. Problemi është shumë vështirë është me gjetë tekst shkrues që nuk përsëritet. A është i kënaqur Sinani me këtë projekt? Unë e kam bërë për një vëllë tjere, unë zakonisht nuk jam i kënaqur me veten, zakonisht. Sidomos në videoklipet, nuk jam i kënaqur me veten kur, por arsye se mendoj gjithmonë që unë më mirë. Jo ka plot narcisa në strat që dashur me vetveten e kanë shumë ale. Tatuazh në zemrën time. Ka disa vite që s'ka qenë prezent në spektaklin Zhurmë Show Awards. Pse? Si më qenë këtë, thjeshtë, është në kohën ju kur i moni ato, kur i moni ceremonit, juja unë zakonisht e një zonë. Është koha kur unë një shumë lëvizje. Do të betësh ti si kujtim, tatuazh kur nuk Duke e falënderuar që na kishte argëtuar me këngë të bukura dhe që realizoi këtë intervistë për ne, ai dha një porosi për fund. Unë përshëndes gjithë ata që na dojnë dhe që s'na dojnë. Ata që s'na dojnë, le të provojmë me na dashur. Kur gjithë. Dhe kështu arritëm në fund të programit Mix Max 8. Për ju që doni ta shihni prapë këtë emision, mos harroni të klikoni në kanalin zyrtar të Ziko TV-s në YouTube, ose të kontaktoni në email adresën tonë mixvizmax@zikotv.net ose në fanpage-in tonë në Facebook Mixvizmax Ziko TV. Kaloni një javë të këndshme deri në të hënën e ardhshme në të njëjtën kohë dhe vend.